Bashkimi Demokratik për Integrim nuk ndryshon qëndrimin sa u përket zgjedhjes së presidentit dhe se dhe më 27 prill do të thërrasi në bojkot. I pari BD-i Sali Ahmeti tha se BD-i nuk bën politikë me standarde të dyfyshta. Ne do të vazhdojmë të promovojmë idenë tonë madhore, ide që kalon kufit e një pjesë më mirë themi një partie, por është ide e shumicës dërmuese të qytetarëve shqiptar në Maqedoni dhe ne nuk do të cenojmë as nuk do të lëndojmë idenë, sepse ajo është shumë më shumë se sa një dalje më 27 prill për kandidatin e dytë të radhës Tevo Pendaroski. Ideja është shumë e fortë, ideja është shumë me dobi të shtetit dhe ne do të vazhdojmë të ftojmë shqiptarët dhe njëherë të konfirmojmë verdiktin e tyre siç e dhanë më 13 prill, tha në konferencën e sotme përshtyp kryetari i BD-i Sali Ahmeti. Megjithatë, analistët politik vlerësojnë se bojkoti i BD-is shton përgjegjësinë e këtij subjekti shqiptar në luftën për më shumë të drejta ndaj shqiptarëve. Ali Ahmeti me këtë 90% plebishit të votuesve shqiptar, jo të jap kërcënim me Grueskit, por të shkoj me një ofertë që thjesht Maqedoninë, që detyrimisht duke pasur parasysh që ke mbështetjen e një kombi politik brenda ende jo juridik dhe gjërat e ecin për sëmbari, kam bindjen që sjelljes së Grueskit për një adoleshent i cili përjeton krizë identiteti ka ardhur fundi, ka thënë Imer Ismaili mbrëmë gjatë studios së hapur në Al-Sat M. Ndërkohë, sipas Rizvan Sulejmanit për Partitë Shqiptare, dihet ku është adresa me cilin duhet të diskutohet për çdo çështje tjetër, pasi BD-ja me thënien e saj jo presidentit të njanshëm. Tash mund të llogariten si përgjigje ndaj thirrjes së Ali Ahmetit dhe se nuk mund të quhen të gjithë të BD-is, por përkrahën konceptin e BD-is për konsensus. Ideja e konsensusit do të vihet në renditje sepse këto 360.000 vota të Gjorgje Ivanovit janë pastër maqedonase, thënë nga ana tjetër analisti Rizvan Sulejmani.